Ky është reagimi i asaj pjesës kalbur të sistemit të ndyrë shqiptar të drejtësisë. Më duket sikur e ke marrë me frikë burgun. Korrupsioni ka qenë shumë i lartë. Fillimi është pak i vështirë, po pastaj mësohesh edhe s'të të dalësh. E gjithë kjo zhurmë ka qenë madhe që u bë, është thjesht në funksion të sabotimit të reformës në drejtësi. Ka ndonjë që më hahet muhabeti aty, se dhe vetëm kështu. Ne nuk kemi më kohë për të humbur për të realizuar reformën e drejtësi. Edhe unë mua në fillim shtatë në shkollim, por me kalimin e kohës jam mora dorën. Sot është një situatë krejt ndryshe. Korrupsioni ka qenë shumë i lartë. Mos kujtoni se bëhet konkurs për zgjedhjen e të burgosërve. Të sharat ishin nga më të larmishme, jo si në parlament, po aty afër. Dhe po ju them që nga juve dhe juve përballë derën e keni të hapur. Do shkoj, me qef të madhë vetëm.